Hello, hello, hello. What's up, my G's? Shkojmë me 5-0, marim në diamant. Wow, 250 diamonds. Nice. Kjo ishte bukur. Okay, marim na e skin plak. Nuk dim qartë marim plak. Ajna të regoni na e se. Skinin e makinës, nuk më pëlqen plaka aja makina. Na i sen tjetër plak e kësha marrë me gjithë qef, ama atë skinin e makinës plak. Ok, do t'i shkojmë novës plak, level në fundit në qofë se na ebë. Do t'i shkojmë novës. Dy. Hajde na jepë që së novën. Tre. Katër. Hajde mo. Pes. Gjasht. Mos. Uaj. Tat. E. Nas. Mos. Nuk ma dha me ropë shpije. Që kemi zë diamanta. Së ma dha. Ikën diamantet plek.
Mas shipet funeral, ta mbush barë komplet metal. Okej, okay. Presim edhe pak për kostumin e 5 minuta dhe do të hapim. Që ta marim këtë kartë. Okej, okay. Wow, i kam këto flokët. Honese, nuk ishte mirë ishte. Ti këthejmë këto purple. Spas kemi. Spas kemi borë hala. Dhe kemë së maqo një invite plak. Së ta shite qelim kostumin. Thamë të të gjysë. Nëse këta nuk e mora plak, s'ma dha supernovën, kësa e t'i shkonja. Supernovën nuk ma dha plak. Wow. Dojmë të t'ishat pak. Bëjmë i pak. Okej, okay, nëse i tregojmë pak skinat, se kemi kohë edhe 5 minuta për kostumin, tu tregoj pak skinat. Okej, okay, kemi këta. Resi Comet 100, 200, 300, Eclipse. E kemi këta të fundit, kjo është e para fundit. Kjo është e para fundit, duket. Kjo është e fundit. Kemi Bukatin. Level 2. Level 2. Level 3. Level 4, novën level 1, novën level 2, novën level 3, e kemi edhe këta, level 2, level 3, ok, ne vetëllam supernovën, këta e kemi në fund, këta level 1, level 2, level 3, në kam betur edhe kjo, motorën e kemi gjitha, Pegasusin e kemi në fund, edhe Këtëriju në fund, Tuk-tuku në fund. Ok, një këto ishin për tesha plak, shumë tesha kam, nuk e di as vetë bile. Ekstrem tesha kam, kështu që pot njës me tesha. Ok, shkem të skinat e armëve. M4-in, sa skine kemi të M4-it? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 skina, 8 skina vetëm të M4-it. Shkojmë kalashit. 1, 2, 3, 4, 5, e bërën. 1, 2, 3, 4. Arë 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acerën, kemi 2 skinat acerës. Ok, kishte më këtu, atësër, anë 94-shin. Kemi shumë plak, kemi këto mone, kemi mbarur në fund. Kemi anë 94, Twilight, Leopard. Kjo e bukur shumë. Edhe Petragon. Unë e lakta. Që pëzën? Që pëzën e kemi 1, 2, 3. Dësërën e kemi vetëm 1. Shotgunin e kemi këta. Vëron i kemi 2 skina, kësa i kemi 1, e në pishtatën e kemi, ok. Thompson i plak e kemi 1, 2, 3, kemi Zeusin 4, Sea Spirit, Soul Fist,
edhe Apophis, Apophis, hajte kërgojnë, ne velëm Zeusin, vektorin e kemi këta, për në vjetëm këta, të më thonë, AVP ne kemi, skin, Sevdien kemi me skin, RPG-n 2 skine, wow, Karen 98 e kemi, edhe Death Race, pistolin e kemi 3 skina, 2, 3, 3 që i dalin dhe i lemri lartë, dhe thonë kjo është i riu. Thikën e kemi këta. Crowborin e kemi këta. Baseballin. Ok, të mbajmë ta që kjo është i riu. Pullën e kemi këta. Kemi e këtë pullën e re. Kjo është pullë e re. Ok, një këto ishin skinat le. Ok, të jetë 23, shkojme kadale, kadale. Shkojme kadale, kadale. Ok, Eagle, Red Bull, YouTube, 3, 4, 5, 6, si qdo herë, shkojme squad, dhe të bëjmë për në Diamond Space dhe dhe. Ok? Okay. Shkojmë qëru. Ok, presim. Dhe me thonë, unë të shqit, do të rishe pak muzikën, dhe i sa të mushet kosumi, kështu që në gjami pas pak, ha? Me përshëndes gjithve. Ok, hajde të lëmë për të gjithë plak. Ok, të shkojmë për të gjithë. Hajde të lëmë. Ok. Ok, hajde të lëmë për të gjithë plak.
Okej, okay, çuna do të bëjmë pa pasport. Do të bëjmë pa pasport letyn edhe të huaj, hajde. Okej, okay, come on boys, pa pasport edhe është për të gjithë, edhe për të huajt, edhe për shqiptarët. Come on guys, come on, come on, come on, come on. Come on guys. Okej, okay, është për të gjithë kostumi, nuk është vetëm për shqipet. Dhe me thonë, kush ka dëshirë mund të futet. Pra edhe si që pat aty në diamant, 2300 diamant a i shkuon për novën dhe hiq pile kur që hiq nuk në dha. Lol. Dhe njerë të jep, dhe njerë nuk të jep. Nuk e di qërë do mo, nuk e di sa erë t'i bije mo, po. Edon nuk të shof ku je Edon. Hajde Edon, nuk të shof ku je Edon. Kur ty është në loj plak do të bëj 4, po nuk të shof, a që e në loj që të. Eagle Noli. Kush do me qarë ekipet agodis, më shkojnë një YouTube se nuk ju shof.
O alë po mos të bëjnë shumë spektatorë plak që mos kene lak mos kene. O Ersil, ku je mërë burë nuk të shofë? Më fut mua, ku je? Dil të qoshi spektatorë Ersil. Se e në skifteri rini urt cintu ashti e këtyre. Delice nuk e shof plak. Nuk e shof Delice në burë. E, se vetë mos e shakirë plak. Servet. Jo e si ljo rej luet se të baj servetin, se kjo është akirë, pra kjo është katron po yri. Ok. O, bre, o ti, ku është mërë Delice, mërë burë, nuk e shofë? Se shofë mërë burë, nuk është Delice në lojë, o...
Së është delice në loj, mërë burë, o ti e tonë, ku është delice? Së është delice në loj? Ok, delice. Nuk do delice plak, u delen, s'kam qari bëj delice. Ok, shkojmë, ej. A keni lag, veç më tregoni a keni lag, po ti dhe njën loj veç më tregoni a keni lag. Inshallah s'keni lag, lag, që ta bëj një restart. Ta bëjmë restart telefonin. Inshallah nuk keni lag. O pangec e aeroplani. S'po mdes shkrep sa plak. Do kemi luft këtu. Drini.
Igor Renisi, i Henry Alaba, edhe vodka. Vodka me kurdin. Come on, vodka me pistol, me shotgun, mos, mos. Po po kam as kësaj kostum, kjo është kostumi i parë. Red van, kurd. Hegel, Spinsik. Nice, Spinsik. Servet, që shpo duke spektator plak? Interesant, ha? Beti Renisi vet. Kajt u vran. Po që ke lak ti, së kemi qartë të bëjmë neve mërbër. O e Donis, mja shkrove këtu, unë të thash përse ti mos u bo njeri me dyftyra ta shikë të mos nga tregoneve, a e ta bëjmë e ka ullë që sun të yshë. Hajde të shojmë ato ishëve. Te i shoku keshar kretiklat edhe pa me sharune. Mos e bo këtu njeri i fort, se nuk ja që i fort. Të thashun ku ta kojmë, kur vish Prishtin plak ose në deti, na qo një zile, neve t'i sjellim ropt edhe ec na qi. S'kam nerva ti te këto njerës. Shu është më edhi, bërë e fëmi bërë. Êshtë në Francë, u edhe i duke dhe tja i fort, të shë ferë në aty edhe. Jo i pari është, nuk është, është i pari, ka pas edhe pas saj ka. Eagle Guarana marrë 15-ën, e vrau, kasni që legjend.
Jo, me diamante nuk ka plak. Pas kostumit të madh, pas 25 janar do bëjmë. Po tash për momentin jo. Okej. Okay. 24 shi, from hell Flori, Adi, edhe Vali. Ok, këtu ala një luft ka. Endri ZZZ. Fasale Dalix. Nice Dalix. Edhe Adriani e vrau njëri, po nuk e ditë si në vrau. Po, me njerë që Fasale, me njerë edhi për ty unë, që e plak. Tu bëjmë pak spektet fësallës. Daliksi këtu. Qarë luti ka Daliksi të shofim shotgun anë 94 me 2x. Po. Edhe fësallë Hellboy. Dy rifle këj pas ka me rëpë shpi. Ga dal Dalix aty e ke. Ga dal Dalix. Easy boy. Jo. Të tjetra puston. Come on Dalix. Ok, ta shojmë këtë luftë me Daliksin. Ok, këtu qoj ku ka pak luftë. 26. Endri, ZZZ. Ok, Endri, ok, po s'kishte Eagle, pa ndaj të futa plak. Ok, më fal plak, që s'të të futa gabim. Sorry, boy. Qite Linde, po që me njerë. Dhe ta shenë ku është. Linde është vrarë, plak. Për fatë të keqë është vrarë, Linde. Okej, okay, të një zeta, thë oficeri. Okej, okay, të ta shërmi, shifë një qërbon kjo djelosh. Oficeri i 66. Nice, oficeri, you are a good player, boy. Wow. Shifë një, wow, interesant, burë. Qitë thunderin, po me njerë plak, që sa ta gji? Thunder, kuj e thunder se po të gërkojnë me të pas spektet njerëzit, që thunder plak, kjo është thunder. Oke, okay, se di që arbojnë, to janë bloku në venta, a që, oke. Okay. Thunder, o, oh, me iku. Ok, thunderi, e ka krejt të lirë, kështu që ta shëjmë një tjetër spektet plak, qojmë tu, që aty e ka krejt të lirë plak. Edi s'ke faj plak, knock down Jaffa është borë. I,
Franku e bori knockdown ku Aranën. Ku është Franku? Këtu është Franku. Aty është edhe Burgia. Red and Black Dardi. Red and Black Dardi, Red and Black Bini, Red and Black Jaffa. Jaffa knock down. Ok, shofim Binin ose Frankon. Ok, nuk ka lidhe. Tetix. Luju specet në dezen. Red and Black u knock down Burgin. Jo, e mbaroj Burgin. Wow, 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 i bon finish, nice, GG boys, GG. GG, GG Red and Black. Ersildi këtu. Ersildi në loj. Ersil, Bilky. Ersil di pas ka lak, më duket. Shko ka sa ndej sa këte. Wow, Ersil. Edhe Bilky. Apo, dalet të qëjmë të tjetë. Ok, Fasala Hellboy and Fasala Dalix. Edhe ja kanë vënë njërin Eris News. Nuk e di kush është plak. Kështu që Red and Black Jafak e bori Mr. Yulin. Ok, Red and Black, Fasala Hellboy është knock down, Dalix i shkon e shpëton. Po bëjnë luft me From Hellat. Check tu të dashëmi që valjo bo knock down ka shoku i tyre, e njës sys. Dalix knock down, no way Dalix. Come on Hellboy. GG boy. Come on GG. Edhe një. GG boy. GG. GG. Nice Hellboy, nice, nice. Come on, come on, come on. Finish, bravo. GG boy. GG. Peshuri ju ka dale, ka dale. Qashtu. Qashtu. Po të vjen plak, po të vjen plak. Kape Dalixin, kape Dal... Hopa, ha! Bravo, kape, kape, kape! Oh! GG, boy, loje bukur, Hellboy. Nice, nice game, Hellboy, GG, boy. Vortex Seat, Sindelize, Wolf Leom, kill you! Ok, me Bilkin edhe me Ersildin këtu, 4 veta vësë 2 të ta shumic. Iglat janë nga fundi. Iglat janë nga fundi, po po mor vesh, 4 vësë 2 janë. Seat i raposht, nuk ka gjopë e Seatit. Delize here. Come on, boy!
Come on, Arsil, një plum. GG, boy. Hellboy, 8x94, ndroje puston 2 rifle, që mi mban 2 rifle? O, Edi, lojës njëtër t'i thësh mos mi mban 2 rifle, kjo Hellboy që sune shof plak me 2 rifle. Gjant kam, ma bo kënder për mua. 26. Ferrylli. Alë bë Hulk. Alë bë Hulk i cirë. Ok, 14-a, ku që është 14-a? Thunder! Po, këshin që efta shofin Thunder disa, që e ku e keni Thunderin, boni spektet. Po, pëse s'me keni treguar mërë burë që është ato? Gjithja rasa kik, me rëpë shpijes, gjithja rasa kik, qytetari. Ma, s'kam bërë gabim, plak, këta... Unë tërkë në këdo. Unë tërkë në këdo. Alë bëhull kë uvra, uvra alë pëshado nga sead. Red and black. 4 red and black on loy black. Red and black Frank. Come on, red and black. Come on, boys. Lini tipin makin. Lini tipin makin. Çashtu, çashtu. Red and Black Frank Knock Down, Red and Black Ninja. Red and Black, what's a Red and Black? Oh! Pestenjo, nice headshot, Bini! Nuk e ditë se m'del zoomi. Red and Black, Dardi bon rush. Ku është Dardi? Që ku është Dardi? Që ku është Dardi? Bang bang unë e ka këtu edhe Red and Black Ninja. Okej. Wow, nice Jaffa, come on, rush, boys. Rush, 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 rush. Oh, Ninja këtu i prejtën të dira. Red and Black, vësë Red and Black. Qa, shofim që të prejtë këtu Dardi. Dardi vësë Ninja, Ninja këtu në tonë. Finish, plak. Ninja vësë Bini, dy vlezërin, dërmet veti. Kape, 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 qeni, kape, kape. Kape, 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 kape. Nice, nice. Nice, Bini. Bye-bye. Bye-bye, Ninja. See you next costume, boy. Red and Black Frown, ku e vrau fësëllo Hellboy.
Okej, okay, ka luftë fort plak. Leo më killi u dela e seat. Mere dhe blackout dhe jetë super luftë plak. Ta shikojmë kështë të fitoj këtë ndeshje. Super luftë të këtë. Franco është super letar. Bini është super letar. Kështu që GG boys. Kështë të fitoj. Shpresoj që të fitoj në dhe blackout. Inshallah. I know, Edonis, I know, bro, ku do broj, pa, mami, skuad, plak, nuk prish pun, s'ka lidhje, kështu që, le e ket, plak, mos u bo nervos, s'ka lidhje. Okej, okay, Frank i cirë, qekoj keni Frankun. Në name mos më angus Edin, të po nërvëzua Edi plak mos tapim na i team out për Edin, kështu që respect. Okay, Red and Black Frank, it's here. Delajs, knok, do në e bori Dardin. Delajs e bori finish Dardin. Ok, këta të vëjmë në baba hirë, e vëjmë në pritje, që e tim kush është, nuk ka lidhje. Edonisi sama është kingu plak, kingu i shqiptarish, kush dole të pranoj, kush dole mos e pranoj, e super letar. Shqy që disa mund ja keni natin, disa mund të ashaj, po mos ja keni natin plak, shqy që pranoj e një realitetin. Frank i cirë. Frank, që plako i keni Frankun, o kemi lënë ka 10 minuta. Se ati knok do në gjafën, oh my god, holy shit bro. No way, come on Bini, headshot bro. Mos, iku edhe Bini, kështu që kam bejtë Red and Black Franku. Ok, Frank, bye, Frank, se ati bori një super rush, kështu që e fituan lojën GG, boys, GG. Se ati kill ju, Leom edhe Delice. Delice i një me t'killa, wow, oh my god, GG, boy, GG, nice game. Ok, shkoj me kostumin e dytë. Okej, okay, shkoj me kostumin e dytë. Eagle, Red Bull, YouTube. Red Bull, okej, okay, pa pasport, skuad për të krejt. Shkojmë. Ah! Mos bre. Okej, okay, presim pak, ndoshta dhe një kam bet në loj. Kështu që presim pak. Okay.
Jo, do të më të bëjmë një blitz plak shpet e shpet. Në i blitz shpet e shpet plak të se kam bet në loj. Kjo që kush është për në blitz. Tre, dë, një, go! Okay, presim pak. Okay, nuk po hyn në plak. Ta provoj më një herë, ndoshta ka dalë deri në kush. Ndoshta ka dalë. Eagle Red Bull YouTube. Pa pasport, squad. Jo, plak nuk po dalim për loje. Nuk e di çfarë kam plak. E, ju lutem, kush është brenda kostum, le të dali, se na lat kostumin pa lojë, të kështu që na presin shipet. Dilni, ju lutem, mos se vononi kostumin. Shkoj, okay, yri në blitz. Ok, pris një shpet, pak me një vetë sa ta bëj një blitz plak, me një shpet e shpet se nuk ma qelë kostumin se ja është dhe një brenda në loj. Shpet e shpet një blitz, të shpet. Do dal pa armë me pull. Shpet e shpet. Pas ka njërë edhe shipe, po thonë kur e të bu. Unë edhe shkoj këtu me invent, këtu me hangar, shpet e shpet. Ok, që ka lëpëja, që ka diti, hoha! Ok, pas kemi misafir. GG, boys! Ajde më vrisë një shpet e shpet, se duhet që këta qelë kostumin. Ok, boys, shkojmë. Që pistolin e kemi ndorë. E gjetëm një MP7 shpet e shpet. Shkojnë shpet e shpet të ditë ju vra. O, qa lagu më bonë. Wow, GG boys, GG. Okay, shkoj me hapin kostumin. Okay, shkojmë në kostum. Come on, come on, come on, kostum i të sirë.
Servet më trego plak, a do spektet, a nuk do spektet. Veç pak që nësa t'i godis pak të iglat. Në regull servit, u morë veç plak, mos ta anin, veç mos u mërzit plak. Eagle vodka it's here. Vodka, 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 ku është Rip Tupaku, vllaj? Ku janë Endri, Renis, hajdeni më. Veç pak. Yeah bro, I speak English, Italianish, German, Albanian.
Po, yes, servet, I see. Thank you, servet, thank you, boy. Mësuese maybe soccer. You have kick boy. Lisi, you have kick boy. You're talking so bad for Eagle boys. No, this is no good. I don't like these boys. Okay. Okay, which one? Ah, Guarana, sorry, boy, I was small touches. Come on, not two more person. Okay. Mësuese, waiting, one second. Mësuese, you have kick, bye-bye. Okay. And... Familia Lisi, you have kick, bye bye. Mësuese, kick, bye bye. No one more person here. Mësuese, kick. Speci. Mos më shkruaj plak. Skifi it's here. Oh no way, Skifi. Holy shit. No way. Shumë keq puna me Henryn plak. Okay, veç pa ta blokojmë këtu. Kështu. Më keq po tjetë bad boy. Më keq. Henry. Qa të bëj me Henry? Oh my god. Henry do t'i gjem një vend. Henry do t'i gjep pa tjetër një vend plak.
Okay. Okay, veç pak ku është Fiona. Mësues e kik. Okej. Okej, shkojmë. Uj, sigl guarana, boj. Eagle Guarana, ku shkove më rëbur? Ku shkoj Eagle Guarana? Hey! Guarana! Kushka i gëlguarana? Eja, shif një guarana më rëburë se ma lojti. Ko e pas kam shtime, rëpë shpije. Shit, bro. Si në hoqa më rëbër. Si në hoqa më rëbër. Arti halitej. Atë kam e qëra pash një Allah. Më falë plak, më bo Allah. Pash një Zot, nuk e kam di që jeti. Më falë, për më bo Allah. Sorry, boys. Sorry. Good luck, boys. Kucin e qita për kostumi më falë një plak. Sorry, boys. Sorry, më boni alla. Sorry, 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 sorry. So much lag, eh? Fucking game, bro.
Holy shit, bro. Yes, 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 I have Red Bull, boys, I have. I come 2 p.m. Can you log? Have log, yes or no? VIP, phobia. Come on, phobia. Come on, phobia, tell him. Come on, boy. Bye bye, Eagle RC. Why? Why? It's a fucking log, bro. Why? I don't understand. Why, bro? Look at your baby when you... Unë i plak në ashtë i vinë me, nuk e di. Oh, Bilki knock don't let me. Nice, Bilki. Nice. What the fuck? Henry? Eagle scale. Sati Evrao Bilki. Dark Oryx, Fasala Abida. No, it's the fucking glitch, boys. Hey, come on, boys. What the fuck? Number 3, Fasala, it's here, boys. Fasala Predator, Fasala Albus, Johnny Sins, and Skiffy.
Okay. Okay, shkojmë me 22 from Helladi, from Elniti, from El Flori and Flo. Okay, 3 person. Red and black, what the fuck are you doing here, boy? No fucking glitch. Holy shit. Come on. Okay. Who is the spin sick? Spin sick, spin sick. Are you here, spin sick? What? It's here. Dina Pochantos. Pochahontas. Pochahontas. What the fuck is name? Okay. NVL Eagle. Spinzi can see him at all. Looking the best player in Albania, boys. Edon is the best player. Come on, Edon. Okay. He's good team. Come on, Spinzi. Come on, Edon. Come on, Pochahontas. What is this? Okay, the fucking drop. RPG. Ooh. Yeah, you see the Raul Lindin. Thank you, Arti Halitai. Waka! Eagle Alpa, Eagle Yoni, Eagle Adrian, and Eagle Vodka. Okay, it's going to 8. Theta, Ghost Team. And Rempo and Ramushi. Simedon, it's here. Bye bye, Red and Black. GG, Red and Black. Edon kill all with RPG. Edon, it's here, the best player. In Albania, boys. Henry Cock, knocked on. Parano. Over the Henry. Bye bye, Henry. GG, boy. Okay, Noli Maps TV. Përshëndetje, Noli. Panther Blady, it's here. Come on, Panther No Mercy. Yeah, here's Sula. Yes. Iku. Bye bye, Adde from YouTube. See you next costume. Okay. 26. Primary. Paranot Pelorian S. Ilirët Shero. Edhe
43 veta në loj. Oh my god, FSL. Okej, okay, Spectate FSL. Johnny Sims. Skifi! Predator. Okej, okay, Black Ninja. Okej, okay. Sa ta gjem Black Ninja. Sa ta gjem Black Ninja. Black Ninja, Black Ninja, Black Ninja. It's here, Black Ninja. Black Ninja, it's here. Come on, Black Ninja. Skifi. Evrau. Evil Bobby. Come on, Evil Bobby. Black Ninja. Ok, shkëm tu që ka luft. Fortex se atë knockdown. Come on. Come on, finishin, boy. Finish. Sim the lies. Bye bye, Seat. Okej, okay, shkojmë me Spectate si me donin edhe spin cikun këtu veç pak, veç pak. Bam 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 bam. Si me don, si me don, si me don, si me don. Who are you, boy? Yeah, it's here. Dina on fire. Ky është spin ciku. Spin cik! Come on, boy, you are the best. Come on. Kill all, boy. Nice. Si sa bukur e bon lutin. Me mbroje edhe bon lut. Super letar, plak s'ki qari thu. Super letar. Spin, take it here. Come on, Spina. Uh-oh. Uh-oh, Epa. Uh-oh. No, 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 no. No, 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 no. Come on, Edo. Okay, hey, Noli, hey, Noli Maps TV, përshëndetje, Black Hero, dude. Okej, okay, spinciku knockdown sa i miri. Okej, okay. Këtu e kanë delicen. Who are you, Delice? Who are you, boy? Hey, Delice! Mos u ik bishave. Who are you, boy? Okej, okay, spekte e Delice. Kanë dru vend plak. No camping, boy. No camping. Boy, shaka plak që e solo. Come on, the lights. Come on, the lights. Kill all. Come on. Hajt, vriti të tre. Red and Black Ninja knock down Adrianin. What the fuck? Adrian is finished. Jo, Red and Black Benzi që ka në falli. Okay, spin sick knockdown from hell. Flori! Fatty knockdown Black Nian. Che Black Nian bo knockdown. Okay, okay. Okay, mund ta vrasin the lightsin be prapa. Mund ta vrasin the lightsin be prapa. Eagle Guarana, come on Eagle Guarana. Bëjni surprizë nga prapa. Hiko. Okej.
E is the fucking në camping. Okej, okay, çe livriti pak. Është u heq. Okej. Okay. Mori makinën dhe hik, hiku plak, hyri rreth. Okej, okay, Guarana i cirë, come on Guarana. Ndroje vendin. Eagle Vodka, bye bye. Red and Black Bands. Endri Gang, qashtu i thom une nok, qashtu ma do qefi plak. Po do të pengoj ty e plak, s'kam qërë do të bëje, une thom nok. Kështu më pëlqen, shi plak. Falem deri. From El Adi, from El Niti, from El Flori. What the fuck with, what the fuck me këto glitche, what the fuck. Hey Servet, are you here boy? Okay, shikoni që po Sprint Siku, i pastroj të kret. What the fuck, Sprint Siku, you are the good player boy. Nice, GG boy, GG. 28-a Fiona Bestendri Guarana Joni. Okej, okay, Joni vs 3. Mos gjuj, Joni, se të morim qaf. Mos gjuj, ma mire ke mos gjush plek. Opa, e pan, e pan, e pan, e pan, e pan, e pan. E pan. Ma, GG. GG. Wow. Wow. Dina on fire. Nice, Dina. Okay, no mercy. Knockdown for Salem. Okay, që të shenë for Salem këtu pa. Albos është knockdown. Wow, sa bukur ybi për si pra. Shive? Wow, nice, Johnny Sins. Come on, Johnny. Come on, Johnny. One shot. Nice, nice. GG, Johnny. Skiffy, Predator, Albos, and Johnny Sins. Okay, katërshi. Eagle Guarana knockdown. Oh oh. Come on Spino. Come on Spino. Dili gjuj plak se tiku. Come on Spin. Best Endri knockdown e bori. Oh, na i vrau Dinën. Wow, e don with Barret. Oh my god, e don. Okej, okay, 15 kita, nice, 8x vektor. Okej, okay. Spincik. AKM 8x, Pepa 19, 2x, wow. Okej. Okay. Nonta. Who is Nonta? Bet Tëm Abdo. What? Oh, you are finished, boy. Just say bye bye. Ooh, holy shit. Ooh, skiffy a break knockdown. Oh, bye bye, Eagle Yanni. Simedon with Barret. Echa pleu. And Tezi me Barret. Okay, Spinsy Kedon.
Wow, sim the lights, red and black ati pastroj, komplet i vetëm plak. Wow, nice the lights, GG boy. GG the lights, GG. What the fuck, Delais? What the fuck are you doing? Wow. Perfect, boy. Perfect. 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 Trashy. Number three, Predator. Fasala Albos. Johnny Sins, Fasala Skiffy. Come on, Predator. E keni the lights in prepara. Come on, boys. Wow, the lights. It actually... Okay, watching the lights. Come on, boys. Okay, që e pa. Veç më, ndezi plak. Ndezi plak. Ndezi. Okay, the lights in the event. Number one, Eagle Alapa it's here. Oh, nice Alapa, nice. Wow, shotgun with choke and a bullet. Nice. Opa, Eagle best Randy solo. Bye bye, Delais. Spintik, kill him, Delais. GG, Spintik. Come on, boy, you are the best. Come on. Eagle, best entry, do bëj luft. Luft me Spintikun edhe si me Donin. Ok, ta shikojmë pak. Ok, ta shikojmë entryn tu. Oh. Si me do një cirë, si me do një cirë. Oh, e kam deze, i shpëtoj. Holy shit, boy, no finishem. Come on, one shot. One shot, Spino, one shot. Ah, holy shit. Ok, best Andri, Alep edhe Fasalajat, 4 veta. Ok. Skiffy it's here. Okay, Chuntas watching Andri. I love this guy. He is the best. He is good player. Headshot boy. Come on, headshot. Come on. Silence here. Nice. Oh ho. What the fuck? Oh my god. Come on, Andre.
come on, Endri. Best Endri e mbaroj Predatori. Okej. Okay. 5 letar. 3 FSL, 2 Eagle, 2 janë solo. FSL janë 3-she. Watching, shofi ma lëpëm pak. No, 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 what the fuck are you doing këtu? Qa bëm këshu mërë burë? Come on! Boom! 1, 2, 3, boom! Boom! Ah! GG, LP. Ok, Endri vs 3. Endri, 1 vs 3. No way, qërë bon mërë burë? Come on, Endri. Come on, Endri. Come on, Endri, veç priti edhe pak, veç priti edhe pak. Come on, come on, kill him, kill him, kill him. Ah, e qot. Vetëm e qot, plak, vetëm e qot, Maja. E qot, e qot, e qot, aty, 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 aty. Mos e lëshon, mos e lëshon, mos e lëshon. Jepi, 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 mos të iki kuj, mos të iki kuj. Mos të iki, mos të... Ma. Një vësët. A, e kapën keq. E kapën keq, plak. No, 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 mbushu, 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 mbushu. Mbushu. Qashtu, plak, qashtu, qashtu. Aaaa. GG. GG, Endri, GG. Ok, fësallë Predator, fësallë Albas, Johnny Sinton, fësallë Skifi. GG, boys. GG. Nice game, nice game, nice game. Loje bukur, shumë loje bukur. Luft, luft. Nice. Ok, ok, ok. Ok, a shkoj me kostumin e tret. Jemi 73 veta. Ti kalem një 30-40 like. Hajde quna, hajde quna. Come on, boys. A i bëjmë, as i bëjmë. Jemi të pritë, në qofë se shkalem 30-40 like. Shkoj me një kostum, hajde quna. Ok. Janë të në që invite, po une invite në sune pra në e plakë, që nështë ta e qelim edhe një kostum të fundit për sonte. Ok, nes le e ket, like e plakë, që nuk levi për like e që shkoj me api në një kostum. Shkoj me api në një kostum. Ok, no way, boys. Prap kam bet në loj brenda. Ah. Ok. Prap jam brenda. Ok, shkojme e minë kostum, ta provojme atë qilet. Shkojme e provojme edhe njerë. Holy shit, ok, shkojme në blitz, shkojme në blitz. Shkojme shpet në blitz. Shkojme shpet në blitz. Ok, 3, 2, 1, go.
Ok, ta bëjmë një lojë shpejt blitz, sepse dikush ka me të bëjnë në kostum, e bëjmë një shpejt blitz. Fat e fat, shpejt e shpejt. Come on. Së po më fut në lojë mërë, bo, qa u bo. Ok. Ok, ok, ok. Ok, më duke të telefoni imi ka fajet plak, që më futi drejt në lojë më futi. Ok, shkem një në blitz shpejt e shpejt. Ok. iPhone X-i më duket se ka rëshit plak. Ok, shkoj një blitz. Eagle Noob. Ok, Eagle Noob, shkruan dikush. Yes bro, Eagle is noob. I know, but thank you, Eagle is noob, but I love you so much. Thank you. Dikush ta provoje me tre gishta, që une kur s'kam let me tre gishta plak, edhe asnjëherë nuk do luaj me tre gishta, vetëm just 2 finger, kur i thonë gjermani, vetëm 2 finger plak. E kuptoj? Nuk jam fani tre gishtave, jam fani 2 gishtave. Ok, kam pak luck. Kam pak lak plak se më nxjerr telefoni. Ok, shumë lak kam plak. Më nxjerr telefoni plak, maksimum. Shumë lak kam, pandaj u bën edhe juve lagun në loj. Un jam nuk plak, un nuk di të luaj, kështu që un jam vetë për kostume plak. Un nuk di të luaj. Shive me zi që më qire. Ok. Ok, shkoj. Ok, come on guys. Plak e kam iPhone X-in ka 1 vjet. Edhe kështu që e kam ka fundi plak, a kupton? E kam ka fundi. Edhe ma bën lagu në maksimum plak. Nuk e di pse, as nuk e di why, kur i thuaj një muhabeti, as pse, po më duket se iPhone X-i ime po mbon lak. Kështu që ndoshta mundet edhe pe live-it ma bon këta, mundet.
Mundet ma bëj edhe për live-it, mundet. Ka shanse plak, mundet, ka mundësi çdo sen, ka mundësi plak të ma bëj edhe për live-it. Se kjo nuk është e mundur plak. Erdha, Servet is back boys. Kështu që përshëndesni pak Servetin, thoni hello Servet. Hajdeni çuna, ma bëni një nder të vogël. Përshëndesni Servetin pak. Ma përshëndeti veç shkurt edhe pak. Hajde çuna. Ma përshëndesni pak. Këtë qojnë pak fësallë në ku janë. Servetit sir, boys. Servetit do të vesh spektator, se mos mendoni që është hakir. Po nuk është hakir me këtë akaunti, nëse keni qejf e lëm të luaj, po nuk është hakir. Nëse doni juve e lëm, nëse mendoni që është hakir, e lëm krejt. A kuptoni? Serveti nuk na po që me njerë plak, që me njerë. Okej. Okay. Skifi, si thake, veç pak shumë, Skif Predator, Johnny Sins, Albos. Skif, ku është Predatori? Ok, ekipe 4, si që shifni, është kretë femra. Lori, Abida, Fiona dhe Dina. Që që isha live të në to. Isha live të në to.
Serveti. Ok, atalet janë kik për kostumin tim. Ku shkoj me flamur turqis mëre, ikua. Ok, Floran Jashari. Salut të Floran Jashari. Ok, të noba dhe të qesim. Këtë ati futë këshu, po të dalim për loje, nuk kam qarë me u bo plak. Skeja, më falë plak, po do të qëtje me një ekip plak, s'kam ku të qoj burë. Që që më boha lalë, skej. Nuk duha të më zemrojsh, nuk ka vend plak. Nuk e të shofim edhe njerë. Ok, qëkojmë e njërë për lartë, qëjmë a kemi dhe një të padashiruar. Ok, në regull, dyrën vetë. Albania në kile rrë këtu e mos e luaj vendin shumë plakë, që s'kemi ko. Flori, Lindi, King Lafi, Beneti, Besi, ok. No Mercy, ola, në i fejgjë, kjera, da më... Edin ose dy këtu, General Killer këtu, kështu që 120 veta plak. Shkojmë! Vetëm Lisin të qesim të arruëm, King Lee, familia Lisi Kik, fëtim mafijën. Ok, bal! Keni lak, një qezë, s'pensi këtë prita shumë plak, prita, pa nuk erdhe, edhe
S'kam qarë do të bëj plak, më fal. Unë jam bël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 
What the fuck is this, boy? Why? Why so much lagging? Why? Why so much lagging? No way, boy, no way. Come on, please, please, come on. Please, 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 most more lag, please, come on, please. Ok, që në këtu poshtë e YouTube-ja e keni Discordin, e keni edhe Eagle Tournament, e kemi hapur 25 janar, i keni edhe thonat, vendi parë 100 tira, vendi 2 50 tira, 3 30 tira. Kështu që nisën brama të hapet organizimi dhe kështu umi presim të gjithë dhe. A keni lak mërë burra? Pa, s'ka lak. Wow! Please, please, no luck, please, please, Rose, please, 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 rulers of survival, please, no luck in my server, please. Ok, që ta shikojmë numër të... Ku ishin ato gocat? Ku ishin gocat? Që ku janë gocat? Respekt për gocat! Tu janë kretë fema, shikoni skinin e Dinës novën level në parë. Oh my god, so nice! So nice! Wow! Nice! Eagle Lori. Ej, qarë bërë më këshu, ej. Ej, Orenis, what the fuck is this, boys? No way, ej, come on, boys. No, kjo s'është kostum, ej. Ej, qarë bërë një tim këshu mërë burra? Go fuck. Go fuck, boys. What the fuck? Hey, Abida. Wow, oh my god. Oh my god, oh my god. Oh my god. Oh, Lori, come on, Lori. Hey, wow. No way, hey, kështu s'është fair, hey. Wow. Lori, nuk do hyni më në kostum parë zotin, po. Ja, s'është gjë kjo. No way.
No way, no way, hey. No spectating, no spectating, no spectating. Come on, boys, what the fuck is this? Jam më bërë së shfej kjo të shirë, të shirë live këtu, juve boni tim, no way. Oh, come on. Holy shit, bro. Okay, okay, ri. Te atë hotës. Ej, Lori, Lori, qarë boni kështu, Lori, pashë zotin. Ej, turp, ej, valet turp është? Së shferë kjo. Na, na, së shkostun kjo. Okej, Eagle er sildik në këto. Ersild ju mbaroi. Bye bye Ersild. Shkoni boni tim aty tërpi më. Holy shit, man. Re plak re, re, që ati isha aty pa ikta që mjama, mjama, lere, më që opam, o plak, opam. Opam aty, të 25 veta, 50 veta në live, opam, që voj një ti, mos të vej jo. Okej, okay, bye bye, Delajs, blindje, bro, Delajs. Vodka Best Henry Henry and Alla P. Pse atë Alla, qashtu dua unë plak edhe qashtu kam qef une. Adalet, firet edhe rang një që së në luen kostumin e Liridonit. Për shembull, jo, respekt për firma adresit, kjo është loj, kushtet për parë, do të arrasë shplak, jo të shtrijeni aty, hepi me të kitë kundështarit. Na, së gjo kjo. Oke, okay, Fosala Predatori, Albos, Johnny Saints and Skiffy. E, Lori, pa që zote, mos e bom atë të tur, është tur, valaj po. Kur mos dini live atër e boni, ama, ta shi live të i boni atë asende? Tërip kushtu shofë. Okay, just
Okej. Ore nis, mama, por të zbona shu, ama jeni live mërë plak. E ditë sa tërë 50 vetë atë jo shivin, tu i donë me të kitë kundështari. No way. Veç pak të serveti tha mos livrit plak, se di që që e bori këtë glitchin. Ishtë të janë një ishtë mjama, se në tërprove, për ejtë ishtë mjama. Ypi edhe ninja këtu. Ypi edhe ninja këtu që që thoshin kampera, që ninja mos fol për tiret plak që okay. Eagle Skia kam vetë solo. E donë, a kishit lakë mërë burë? Blacklist edhe kjo i madhja sebi. Parej ma sonë, no? Okay. Bestendri, ku janë gocët? Pas kam beta Bita, Fiona dhe Dina. Ok, ti shofim pak gocët. Mos. Këputja abit, këputja me të tiks. Mos e qitë kokën e shuka dale se të prish. Okay, dhe Fiona bo kënë këton. Vodka Alfa Noir. Vodka dhe Besendri. Come on, Abit. Hajde, ha. Qe shanë qëtë, hajde. Hajde, me. Endroj vendi. A, pak të e shef njësë.
Opa, headshot. Qui, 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 esdrome, esdrome. Wow, wow, Abid on fire. Nice. GG, Abid. You're rush, Puston, you're rush. Ka dalë Abid që qyni si luve quna, mirë një pak mësim për Abidës, sa bukur, tak, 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 e ullë që aty që shirë majtë atë zjatës. Shif një dhe mësoni. Shif e paloj, e paloj, e paloj. Ullë. A 3 kilo e ka bërë, nice, GG. Okay, Barema thot okay, të që e shqyrë një Barema, njëve që deshë të shqyrë një Barema, që e shqyrë një këto të glitchave, veç pak, e kam edhe servetin aty. Serveti i shef nga njerë, unë e kësha ishe i fiksuar. Kuj është më burë, su më po e gjë. Duke të janë lëhiqë më burë. Fasela Abida, nice, GG Abida, që të shqip bukuri, hajtë. Okej, okay, fasela Predatori e vrau Lindin, o, i shkuna Abidës. Okej, okay, Abid. Okay, Eagle, skeja knok, don Florin. Eagle, skeja bori from hell, Florin finish. Skeja është solo. Okay, 26. Shkoj shpejt 26. Ermali. Bravo, Ermal. GG, boy, GG. Që aty rri plak, veç e miri ma brenda se duke trupi plak se të vrasim. Ho, zët, ho, zët. What? Fuck off, kush është këmër bërë? Bravo Abida! Abida e bërë finish, fuck off! GG Abid. GG. Shkojmë e shikojmë pak Abidën. Hajde Abid, fitoje. Fitoj edhe ngria moralin lartë gocave të rullesit. Come on, Abid. Nimi hero i va për Abidën që e fiton kostumin. Kam besim të Abida. Come on, Abid. Okay. Vali from Eladi Vali. Wow. Afrimix. Pa fa një dorë. Dëmëlijet a plak. Predator. Fësala Albos. Johnny Sins. Skifi. Oh, çati. Çati ori shtri, ri shtri çati, çamiri. Çast. Niste pesa. Razer Sapphir. Edhe Radra.
E pash vodka, Gigi, boy, Gigi. Nice set shot, boy. I love you. Okej, 25-26. Okej, kush është ky? Ermali. Jo, kjo është kostumi fundit për Santa, kështu që nesër jemi në punë, që unë jam 6:30, do të më ngrit, që unë për Santa tre kostuma jam boll. Do shta u ap spini ose dhe një tjetër, kështu që unë për Santa ka që kam, kështu që ma boni halal. Fësallë predatori. I shkojnë abitës plak, që një sinës. O, pa, skifje mund të ngardi. Jo, plak. Jo, plak. Fola o ti, Rinor Gashi, folë dhe. Oke, okay, from Ella, adi, këno këto, panter bledin e bori. Shkojnë pa ka vidën këto. Si se rinë me 2x-in. Azër! Aha, aha, ku i ka, aha, ku i ka. Rinazë me 2x plakë, shu. Azë, vetëm të gjuhe. Ta-ta-ta-ta-ta. Shala ka në incidenceri, jo, s'paska. Keq puna. Edhe 10 veta. Jo, nuk është igull. Okay. Razer. Oha, Ermali! Ermali, GG, Ermali, GG. E por e një knok, po. Predatori cirë. Albosit sir, o e ndezi, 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 o e uafuti në goj, i morim qatë, i morim qatë, më lartë, më gjuje, më lartë gjuje. Jemi të pipak Red Bull, plak. Oke, okay. Abida enda në loj. E bërë të tix. U, asni me të kitë. Mos. Oha, bida vës, Johnny Sins, Albus, Kimi, dhe Predator. Oh my god, you are dead. You are dead. Oha. Okay. Shikoni, u mush. Mos, mos, mos e vrit, mos e vrit, mos e vrit, mos e vrit. Mos e vrit, mos e vrit. Mos e vrit, mos e vrit. Pra, Gigi, abita Gigi. Okay. Prap, Johnny Sins, Albos, Kifi, Predator, Gigi, boys, dy kostumet fituar sot. Vendi 2, Lori, Fiona, Abita dhe Dina. GG boys. E oke, okay, që në... Kështë që... Ky ishte kostumet për sonte...
Une ju përshëndes, kalofshit mirë, natën e mirë, një gjithë të mirë, shifemi nesër mbrapa, më 8:30, orari i njëjtë. Orari i njëjtë, 8:30 nesër mbrapa, live në YouTube. Vazhdojmë me kostumet. Kështu që unë ju përshëndes, natën e mirë të gjithëve. Shifemi nesër mbrapa, natën e mirë, një gjithë të mirë. Bye bye guys.